Já que eu me disse isso, eu escrevi. Mano, eu sei de que eu tenho dor. Eu não sei de que eu tenho dor. Eu tenho muita dor. Shefe ma po të tonë janë të të rrë ty me dritë dili, tonë janë të të rrë ty, një serë dhe jetë, ja dhe mami kja i ta. Si jeni? O, si që njërë? Jo për shnejti norvegjezëve. Mo së shesh, ho ho non plo, ho ho ho. O Cezari, o ho non Cezari. O non Cezari, uuuu. Tisha. Si vë tisha, janë? Për te isha ka dhe, se kemi marrë ka i shumë rime dhe duham që falenderojmë se cilit, nga zemra për çdo fjalë bukur që na keni thënë. Jemi kaq lumtur dhe kaq në shok sa mos rriti lëviz syt kur flet se thonë aty lexu. Po na, do të thotë. Uf, po na bëj. Në momenti ti që jesh tani. Ishte po më edhe mos me sot e mrapa, me fol lehtë se ma çoni vajzën. Në dakord? Si. Tanë janë për ty, ma për ty, janë për ty, pa t'ja dhe mi për shnet. O, këzë. Tanë janë të për shnet ty, si vësa shumë dojnë më jetë. E që, janë lëllë tani të, shihe. Jo, se janë lëllë për këtë, janë, asë për mu. Për ty janë lëllë, më pëtë, për ty. Ty të është për delë profili, se mdo li pa dashi, pa hajtë, so gja. Ja, bra, a dhe mi baj për shnetje, ti dhe me alë qënë i tingu të yne. Ha, jepi, lëqoj e një. Lëqoj për shnetje, më pëtë, o puce. Anë gjumë, nuk e ka ditë që nuk e ka di që do jetë live në gjasht. E prende, e puq, a ke di që do jetë live në gjasht? Po të mërë uke, uke ti. Ja, të shqie prej Kjara. Zakonisht Kjana kure prej Kjara. Këtu jena pra familja Ejli. Bobby, Ejli dhe Kjara. Bobby dhe Kjara. O zëti mbal. Kujtja mërë të mendja që Kjara Tito mund të pjep të të në të gjonit buke. Bashkë me ju, që s'keni hek dorë prej nesh, e na keni mbështet, ju rriti mali zët, i falenderoj tonë që na kanë mbështet, e lata që na kanë fy, se duhen e lata, s'ka problem, adin, edhe zët ju gëzoft tonëve në familje tuja me një gëzim tjilë, nuk e di, kam fillu me folë marrina që ju se ka le, e tush, tonë për të jetë, po që kja është zotë i rrujtë, do me thonë, nuk e di, nuk e kena da punt, do je mund që i do e majnë. Kjarën do bëjë ndërhyrje, kështu, do venë, gjokëse kështu gjanës, do jetë me pion. Se kjarën nuk, kjarën ka kryjtë të tyrën e vetë, ka ba ma shumë se që duhet bile, semra vogën, ka pas shtatë zani, jetë lollshme, e ka pas, me probleme, si tanë. Dhe si përsa i për këtë djallit, ka se kam gjak unë në djemëve, po edhe i vajzë tjetër zdo ishte keqë. Dy vajzë. Jo për gjak, po në gjajnë mu. Sa e din sa se din? Si sa e din sa se din? Si do t'ishte i djallë që i në gjanë kjarës? O zëti pa. O ju. Që dy jetë të mija janë këto, ja. Krahu i djathë dhe krahu i majtë i jemi janë këto. Ju rritë zotit tanëve, se s'pa lodhi mama me Kjaren. As Lunën e vogël, Luna Mari. Luna, se i ka pëlqy Kjarë shkreme në gjithmonë. Më Luna Mari, se është shënëmëria, zohë e bekume, si i thonë na. Ashtë gjyshja Kjarës Maria. Po është edhe gjyshja e me Marije, është rasi, edhe Zoti ka dash që me nga beku me këtë vajtë. Thojnë kur vjen fëmija, vjen e mara. Shumë gjanët bukra do vinë. Që ati vitit, këtë do jetë viti më i bukur joni, i hemi e kjarës, edhe i pepuqes. Kaloshi sa ma mirë, o Zoti ju bekot Zoti me një mërkulli t'ilë. Kaqë, të shi Kjara ka momentin e frëmzimit, është shëf dilin edhe fillen e mërë, citon poezi, mua dhe Lunës, këto dhe të tjera me edicionin ashe. Pashim, e thuna pashim, pashim keni edhe nga kja poquk ja vogël, thuj pashim a bëbosh se iket.